Po, na jemi gjithë dëshmitar, do më thonë edhe pe media e ndërkombëtare, sepse ajo kër është hedhë gazi atëherë, pe Albin Kurti dhe poshtë, edhe CNN-i edhe BBC-a kanë pasë, kanë transmitua si pamje. Për ndryshe... Po, se ka qenë kuriozitet kështu, ma shumë, po, smedon, edhe... Një sërë ku të qesim na rrahjen e deputetëve japonezë, për shambull. Po, dhe, po, këtu jemi... Si lajme, këtu jemi, që për komentoj shkurt, se kjo nështë është na i debat shumë i veçant në ere me folë për këtë precedonin që kanë dohtë, dhe me thonë, na jemi me një situatë ku gozi lëtësjes, pikspori është hedhë për asociacion dhe demarkacion, nëse e këshyrim politikisht, qëllimin. Dhe së dhe kemi edhe demarkacionin e aprovum në ato që ka qenë me një letër ekstra që mundët mori shiku, nga me bashkëpunim me qeverinë e Malit Zi, po e kemi edhe asociacionin e pranum për Albin Kurtit, dhe me thonë në ohër, dhe tash për del që këtë kjo pas ka qenë një farës e kështu. Jemi në një sistem, ku bërdushi për fall është në bërg, ndërsa Glauki për Lëtësjelës nuk është. E kjo ka lëzën edhe seriositetin e... Kjo ka lëzën sa i pafoqishë më bërdushi. So, kjo e tregën një fatkeci për to. Sa i përket ligjit, dhe me thonë armbajtje pa leje, është, dhe me thonë, derin 4 vjetë, akuzë ligjore që duhet gjyqi dhe drejtësia me vlerësu dhe rrezikim i publikut me atë armë është edhe një 4 vjet tjera mesatarisht. Do më thonë, një hedhe e gazit, mas pore që që ka siguru, pse ka pale, është një armë e cila dëmëtën në masë dhe në publik. Rëndimin e akuzë. Dhe, do më thonë, këtu një 8 vjet në kuptimin e vlerës dënimit ligjor, thjeshtë bjom bokshtu. Do të ishte këtë ndryshe nëse politika do të kishte një marveshje dhe shëshnia kosovare, parlamenti e kështu më rronë, me thonë, okej, po shkojmë për një amnesti të përgjeshme, e cila njëftohet shteti, ka qenë situatë kështu, ka bëkështu, pajtohet opozita, pajtohet në gjithë, dhe ajo dhe tjetë, si me thonë, një mënyrë se ka pasu amnesti në gjatë historisë plët vendet botës, ajo dhe tështë të këtë dryshë, për ne s'kemi amnesti, dhe amnestia po ndodhë me ligjet cilat keqë po keqë interpretohen edhe këtu thjeshtë po falen. Kjo i bjenë që une nesër, më në me artu në studio, rama bojës me hapë një lëtësjelës ftyrës, edhe mi thonë këtoj gjikosës, hadë dhe në me dhe mu. Se unë e përthëm që e kumë gju, po se kumë gju. E kjo dhe me thonë, për shemës për mara, për dhe qështë që më pajtu këta me qeverinë atëherë, po pajtu e nësët me marveshë që pibojnë, edhe unë më në thonë, po pajtu e me rama bojnë, po masë që lëtësjelës, po më isha edhe unë me thonë. Pra është qa që jo seriose, qa që amatere, qa që e cenën besimin sistemin e drejtsis, qa që ka lëzën i servilizëm jo nga gjithë gjukacë, mosu, sepse pe njëve gazetarëve, pe gjukacëve ka të lifare, edhe pe politikanëve, pra nuk bën mi uniformu, mi përgjësu, po kjo është një gjendje qesharake dhe me të vërtit dëshpruse. A është të vijtë që e kanë bëtë qefin Glaukut përshkak se është kryetari i parlamentit një gjyqtar, apo është tashmë mund të shërbej si shemull për me thonë që u kap edhe drejtësia prej kushtetit dhe aktorë. Unë e kësha këshyrë nga një kanë tjetër, realisht pse ka ndohë dhe ajo vepër. Gjujtë e agazit Lëtësjelës në atë kohë ka qenë kauzë e përbashtë realisht edhe e vetëvendosis edhe e AKS për demarkacionin. Në tonë kjo e djetë botënirë që ka qenë kauzë e përbashtë për atë stopimin e saj. Nuk ka qenë qëllimi i Zotit Konjusa apo i dikuj tjetër që ta damtoj fizikisht dikan, apo ta lëndoja ku ta dim. Dhe tëtë, nëse e këshyrim nga ky prizm, atëherë sigurisht e rrethonat janë letësuse. Mirë por mënoj që edhe demarkacioni ka qenë nga bim, edhe arsyetimi arsyetimi i gjykatës nuk është as pak korekt, pasi që dje që ka prova materiale që Zoti Konjusa e ka pranua dhe vetë edhe ka bon atë vepër. Po, a duhet dënohen njerëzit në këto raste, sigurisht që respektimi institucioneve
duhet të jetë nivelin maksimal, po na e dim që në parlamentet botës ndodhin grushta, ndodhin lëndime, ndodhin të tjetër zona të tjera. Ajo që tha Viktori është thelbi i asaj që ndoshta mune me nisë edhe këtë emision pjesën me ju, zotë Gjini. Diçka tjetër, veç të shtoj dy fjali këtu nëse guxoj Leon. Shikoni, po, ka pasur mundësi se shta edhe Valoni me e pas një lex specialis, edhe me i pyt, edhe deputet të kuvendis, edhe deputet të bojnë ligjën. Edhe me e lyp një ligjë të posaqëm, i cili ka afat kohor të një hershëm, vetëm për një rast caktum. Edhe a dojm me amnestu këtë situatë, se e kem pas një situatë problematike, me i pyt partit politike, nuk besoj që partit politike këshën tonë jo s'ka, as njëna prej partive, nuk këshën rezistu. Atyre këshën qenë këtë në regull me këtë ligjë. Mirë po, nëse konstatohet që gazi lotësjels është armë, është e konstatume, gjitha konsiderojnë armë. Me qëllim e pa qëllim, ajo armë mundet me shkaktu dëmë. Dëmë serios. Nuk ka lidhja ki qëllim, as ki qëllim. Se edhe me gjujtë ndasëm, kërkush nuk e ka qëllim me plagos dikon. Nuk ka për qëllim. Bile e ka për qëllim me ngritë për atmosferë. Po nëse policia, nëse policia të gjujnë gaz dhe cilë se dhe lëndojnë a i kalimtar të rasit aty, a mi dënu dhe policia. Policia është autorizu me me i përdojnë. Në gjallë, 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 në deputeti nuk është i autorizuar prej shtetit me përdorë armë, sidoqoftë, që po e luajmë të anash. Besimi i njerëzve në drejtësi, që shtu shkatrohet, sundimi i ligjit, që shtu shkatrohet. Ndërtimi i sistemit normal demokratik që shtu shkatrohet, për shkak se nesër, që to gjykatat tonat, kanë me dënu dikon për krim shumë matë vogël, ose për vepër penale shumë matë vogël, që s'pejtëm krim. Ose për të njëjtë. Ose për të njëjtë, kanë me dënu shumë. Qysh dojnë me besu njerës në Kosovë, që trajtohen barabartë para ligjit, se sundimi ligjit është, që kjo, esenca është, jo qëfar është ligji, po me u trajtu të gjithë njëjtë para ligjit. Viktori tha, ka qenë një kaus e përbashkët. Qakolidhje. Dhe qëfar shtoj që mboni përshtypje, tha, që me gjitha të arsytohet përshkak se ka pas të qëllim për me ndalë një proces të... Që së ndonë, që e ka në sranu këta dhe. Një ideologjik është edhe sot, po kush e përcakton fakt se që është interesë dhe që është... Që e intereson gjykatës kauza? Apo në dëgjoni edhe njerë? Gjykatës, gjyqtori, nuk duhet me interesu kauza nëse ki bët diçka që është jasht lirëshme, nuk duhet... Në momentin që gjykata nisë me i perceptu tash edhe motivet, kauzat politike... Gjykata mire shumë me motive. Jo, e kauzat politika? Jo, mërë qysh. Jo, në kauzat politike, jo, po me motive. Dhe me thonë nëse motive është me lëndu dikan direkt, e pa diskutim që dënimi është shumë ajma. Shiko, kauzat politike është një farë motivi. Ane gjuje të kësire që përdojnë. Por nuk gudzën edhe njerë se po e përfundojnë këtë temë se nështë ta kemi zgjot. Unë besoj që qëtore ose, ka që vet Albin Kurti, vet Vjosa Osmani, nëse e kanë na i fuqi për mi gjyqet, apo duket që e kanë, mi u thonë, mos e shpallë një njërin pa fajshëm se u bëm prallë. Shpallë që është fajtorë, po dënohë me 300 euro, bëndë diçka. Po me thonë është i pa fajshëm, të pranu njërin vetë veprën, është shkatru, se besoni që është shkatru, se nesër kanë mizon një djallë tri të e bëna i farë vepre penale, këtë minore, edhe kanë miras 6-7 mujnë burgë. Adini, që kjo është katër?